është hera e parë në këto 15-16 vite që unë po bindem psikologjikisht që tani duhet jem serioze, ndoshta edhe për shkak të kohës, ndoshta edhe për shkak të etapës jetës, që nuk mund të jem në një keqpërdorje të flokëve të mi. Por kjo më erdhi paralel si nevojë me takimin e një zonje vajze, se s'di si ta quaj zonjë në fakt, sepse ju kur ta shikoni me kohë, do të më jepni drejt që është vështirë ta quash zonjë, se është vajzë në gjithë fashionin e vet, e cila është faktori psikologjik i bindjes time për të trajtuar mirë flokun dhe që është ideatorja e këtij oazi që quhet Adelse. Sigurisht në Tiranë ka gjëra shumë të mira të cilat unë kam qenë dhe i kam provuar dhe i kam shijuar, po ka një gjë tek Adelse që për mua nuk është askund tjetër. Është qartësia profesionale se si bashkohet mirëqenia e flokut me shkëlqimin dhe me bukurinë. Këtu ka një trajtim që unë e kam thënë herën e parë që është ai Tokyo, por që nuk kam thënë se çfarë do thotë ky lloj trajtimi dhe se si kur Katrina ma shpjegoi se si është një nga gjërat më avangard që ekziston në botë dhe realisht në botë, nuk e teproj, dhe se si këtë mund ta sillte vetëm një zonjë, një vajzë e cila nga Brukseli në Strasburg ka arritur ta gjej veten në Shqipëri në vibe-in shqiptar, sepse do provoj jetën në kombin e vet, megjithse është arritur e edukuar dhe suksesshme në biznes në Evropë. Unë kam Katrinën këtu, ajo her pas here do shfaqet edhe din ajo kur do shfaqet me gjithë shihen dhe qefin e vet, por ka një gjë që kur diskutonim bashkë dhe ndërsa po e shihja thash ti nuk e nevojë për mua se ti je logo e Adelses dhe kështu do të jetë në vim me një citat të vetin për produktin e vet, ta shiko, unë e di që nuk do të jetë e menjëhershme të kuptohet se çfarë është ajo që unë ofroj, por di që rrugë tjetër përveç se të vinë tek ne nuk ka, sepse shoh shumë bukuri nëpër Tiranë, në Shqipëri dhe shoh një defekt madh me flokun, po të dojtë më korrigjoj se ndoshta s'do të bëj kritika, që ka vajza shumë bukura, po flokët në Shqipëri nuk janë me atë cilësi, mirëqenie dhe me atë trajtim që do duhet ishin. Unë kam bërë vetëm një herë gjysmë mund të quhet, sepse s'di t'ju them asgjë me tepri, këtë trajtimin Tokyo, dhe kuptoj që po fillon dhe të më kthehet floku atje ku ka qenë dal nga dal. Kur them dal nga dal, unë kuptoj disa muaj, sepse nuk e kam durim në pres vite. Këtë e di, kështu që nuk diskutohet. Por ka një gjë tjetër që edhe kur kam ardhur dhe kam thënë, dua t'i çel një çik më shumë, dua të bëj këtë një çik më shumë, gjëja më e bukur që gjej unë këtu është një lloj lutje që mos e bëj këtë, në alert sa kohë që ti të kesh atë flokun që ke pas 20 ca vjeç. Edhe unë ju them juve, merrni pak kohë, merrni pak durim dhe guxim që të provoni se çfarë do të thotë shkëlqim dhe kur të floku rri vetëm me një krije të rehatshme pas dushit dhe merr shkëlqimin pa pasur ato vargojnë e të shkuarit gjatë gjithë kohës nëpër sallone. Katrin, si ishte ai momenti kur thënë s'ka ku shkoj tjetër vetëm këtu do vi? Po kështu është. S'ka ku shkoj, vetëm këtu do vi, se këtu është Tokyo. Këtu mund ta gjejmë edhe këtu t'i këshillojmë në mënyrë të duhur për ta marrë trajtimin sa më të mirë. Ti e vendose që ta marrësh ekskluzivitetin e Tokyos për Shqipërinë, për Kosovën dhe u investove për këtë? Po, se ishte shumë vështirë ta vini këtë produkt në Shqipëri, se nuk konsiderohet Ballkani sikur një vend ku mund të trajtohet floku në mënyrë të duhur. Edhe kam pasur vështirësi ta marr, por me shumë durim ma kam pranuar. E pastaj kur ma kam pranuar edhe Tokyo Premiumi, se është një nga produktet më të mëqilësor për momentin edhe është vetëm në 70 sallone në botë. 70 sallone në botë. Sa muaj në Shqipëri, bëre ti në Shqipëri? Se jam me këtë projekt ka 5-6 muaj, vetëm, por ka vetëm 3 muaj hapje të salonit. Lutem unë për një gjë? Këta aksentin që e ke tëndin,
Edhe pas 5-6 vjetësh mos e ndryshon, se është shqipja jote shumë e bukur që ti do kesh rastin ta shijosh që do ta vlerësojnë shumë, përveç se Tokyo nuk ndryshon. Nuk ndryshon Tokyo, normalisht do të ndryshon edhe theksi, se duke jetuar këtu në Shqipëri, çdo ditë po marr më shumë, po flas çdo ditë më mirë, por gjithmonë do duke me huaj. E kam theksin tim gjysëm Kosovë, gjysëm Shqipërie, edhe gjysëm frëngjisht, prandaj është i bukur shumë. Po, unë kam qef të flas më mirë, çdo herë më mirë, prandaj e bëj kujdes edhe mundohem sa më shumë ta rikthej. Të lutem mos e bëj më mirë se do ta prishësh. Flokët do t'i bëj më mirë. Unë sot nuk jam, edhe desha të qëndroj kështu, nuk jam pas trajtimit, jam para trajtimit, nuk dukem keq dhe kështu, kjo është e sigurt se përpiqem që jo, por ajo që do të ndodhi pas, kush e di e ka besa dhe ju a tregon, edhe ja vlen që t'ju a tregojmë edhe pa tepri. I will enjoy it.